Shkreshtrat e dy shqiptarëve të vrarë gjatë luftës në Kosovë nga kriminalet ushtarake, para ushtarak serb, janë gjetur dje në oborin e shtëpisë së tyre, aty edhe ku ishin ekzekutuar. Ndërka që ekipet janë në kërkim të personit të tretë, familjarët sa janë të lehtësuar me gjetjen e eshtrave të familjarëve të tyre, njëkohësisht ndihen të fyer për mosdënimin e kriminalëve serb që u avran me të dashurit të tyre. Dy civil shqiptar që u vran nga forcat ushtarake dhe para ushtarake serbe me 7 qershor 1998 në fshatin Syrigan të Skënderajt, eshtrat e tyre janë gjetur dje të varrosur në oborrin e personave të vrar. Serbët që i vran këta persona ishin munduar që në këtë mënyrë t'i humbin gjurmet e krimit. Hilmi Recepi nuk e kishte ditur që trupi babait Recep Recepi dhe i kushëririt e ti Osman Osmani ishin varrosur shumë pran shtëpis ku banonin dikur. Kënë ka 2 ura më në e honë, kur kanë hasë në trupat, në 2 trupat, edhe i kanë marë, i kanë... Kush janë personat, baba? Dhe? Baba edhe kushërini. Baba edhe kushërini dhe. Dhe më thonë, mas 22 vjetë... Mas 22 vjetë u gjenën. Djenë, që do. Hilmi u thotë se pavarësisht se sa e vështirë është, ndjehen të lehtësuar, sepse tani e tutje do të adinë se ku e kanë varrin dhe eshtrat e babajt. Po, vëllo, është vështirë, është edhe mërzia dhe gëzim. Mërzia është të këthen 22 vjetë për mëra, pa të këthen. Dhe më thonë, të këthen aty ku kanë dhe lufta. Tjeta, kina gëzu që kina gjitë. I varrosur në vendet vetë ku janë edhe... Bazuar në informacionet e banorve, institucionet përkatëse sot janë duke kërkuar për viktimin e tretë. Është më rëndësishme të theksu që gjatë gërmimeve që janë realizuar dje të premten, domethënë, është hasur dhe janë zhvarrosur mbetjen mortore të 2 persona, viktima të luftës, ndërsa sot është aktualisht duke u punuar në kërkim të personit tretë përkatësisht viktimës tretë të fshatit të Syrigan, me që personat pa gjetur se të zhdukur si pasojë luftës në Kosovë, në fshatin Syrigan vazhdojnë të jenë të regjistruar ose të evidentuar edhe 3 persona, vendodhja të cilëve nuk dihet. I vëllai i viktimës tregon se pak minuta para se të vritej ishte bashkë me të. Ne kanë gjuhë serb edhe ai si më kanë ja kanë të piçaj ka i ku ne kum ka për cetre kum nol nol bre të qyru mjerë ka për kërsosë ka për qesë në qavë bëndë edhe së mujta me nol të dol në që shpis edhe mu së da ditë për të zdim se ndja. Zyrtarët e Komisionit Qeveritar për personat të zhdukur kanë bërtëditur se do të vazhdojnë me procedurat të mëtutjeshme të ekzaminimeve mjekoligjore përfshire dhe identifikimin përmes analizës e ADN-s dhe se momentin e identifikimit do t'i njoftojnë familjet.